10 ditë më parë, një vajzë Luiza 12 vjeç u vra në Gjermani dhe tani vendi është tronditur nga një krim i ri i tmerrshëm i dhunës së bashkëmoshatarëve. Përkatësisht në qytetin Schleswig-Holstein, një grup vajzash të moshës 14 deri në 17 vjeç, dyshohet se kanë torturuar një vajzë 13 vjeçare për orë të tëra dhe kanë filmuar gjithçka me telefon. Dhjetra vajza i derdhën lëngë në kokë viktimës, i ashkundin hirin e cigares dhe i vun flakën flokëve, ndërsa vajza përpiqej të ngrihej, e njëra prej tyre filloi t'i bërtiste: "Ulu dhe mulut, unë nuk do të lërë të shkosh kaq lehtë." Ky rast tërhoqi shumë vëmendjen e opinionit, sidomos sepse ashtu si në rastin e Luizës së vrar, vajza e torturuar njihet te persona që e keq trajtonin. Media gjermane raportojnë se kjo nuk është hera e parë që vajza 13 vjeçë kishte psuar sulme dhe dhunë të përmasave të tilla, pasi ajo vazhdimisht kishte pasur probleme me një grup të bashkëmoshatareve, që e keq trajtonin siç mund të shihet në videon e publikuar. Aty shihet viktima duke qarë dhe lutur vajzës që të mos e godasin në hund, por ato asesi nuk ndaleshin. Media gjermane raportojnë se ky krim i tmerrshëm ka ndodhur në fund të shkurtit, por që nëna e vajzës tani ka vendosur të flasë për gjithçka dhe ka paralajmëruar opinionin për problemin e rritjes të dhunës që po ndodh mes të rinjëve. Policia gjermane ka identifikuar sulmuesit, kurse vajza ka marrë tretman mjekësor. Eoma e viktimës ka thënë se torturimi mori fund falë ndërhyrjes së një kalimtari të guximshëm, raporton RTL. Aje kishte ditur në çfarë rreziku ishte bija ime, e mori afër vetës kur ajo e luti për ndihmë. Jam falënderues, tha Eoma e saj. E si pas gjykatësit të rastit, kryesit e kësaj vepre nuk do të ndiqen penalisht për faktin se bëhet fjalë për fëmijë.